Me albumin e ri që tash të pe kena, do më thonë, ja kena nis me Kreshën si në fakultet, po mësojna, po mësojna tekstet se s'pidina. E, një diçka shumë e mirë, do më thonë fillim të korrikut. Me pavarësinë e parë, shpalljen e parë pavarësisë të Kosovës, në 92-ën. Po. E tash, po më intereson se po nis na pak edhe prej asaj kohës më hershme, këtë kena pas dëshirë edhe qef me bu diçka të tillë. Po kur kush se ka marrë guximin? Na jena të munu shumë më të darën. Kejtë ondrë e kena. Po. Se cila artist që janë nisë me bu muzikë, që të e ka ondrë. E tash, ju keni mri në këto. Po, çka po du me lidhë mas pari është ajo që ju s'ja keni do live-it. Kur? Do më thonë, krejt kohën, në çdo koncert, çdo vend që keni marrë pjesë, bile bile keni pas raste kur keni thonë që nëse s'knojmë sonte këtu live, na Po, i kena dalë. Po tërhekemi se nuk jena. Po, ka pas raste. O dasht në ashta dikun me pritë edhe një ekstra zërim, me vazhdu se s'ka pas. Qëre, jashtë modestis, kjo u konë gjithmonë si principi MC Kreshës dhe Lyrikalit të njëtën, prej që jena bu bashkë. Ka ndodhë, për shembull, para se mu bu Pinti, kena ko mujtë unë personalisht për vete me dalë voice over që dalin krejt, një herë, dy herë, tri herë, po e kum pas që njerëz po paguajnë bilet me të ngu. Unë e Bukurosh nuk jam o vlla. As nuk vesh në naj qysh me vizlu, apo kupton mu vinë me më ngu. Po, ma mos valla ashtu si si dihet. Qa mu ditë je martum, ka hongër dreqim, s'kam çka, s'kam çka, ja. Edhe, po menoj njerëz vinë me të ngu, edhe na jena munu gjithmonë, edhe kur të gabon live është interesant. E ka bukurinë E ka bukurinë e vetë, se ti si reper, për shembull, ose si artist, ose performues, çfarë do që je, kur të ki përvojë dhe zhvillon atë intuitën që mund nxjerr kur je të e bu gabimin, e ki atë, e në fakt është një farë intuite që e din që je të e bu gabimin edhe gjysore ma, në fakt gjysë minuti ma herët, ose gjysë sekundi. Se, po, të njëjtën kohë është mënyra qysh nxjerrësh, edhe çka thu, edhe qysh e vazhdon. E, është shumë interesant me apo edhe fytyrat që aty në njerëzve për shembull kur shohin tu gabu. Është edhe se ka si fansa që ta din tekstin ma mirë se ti. Po, që mundet me ndodhë se janë shumë kongë edhe... Po, janë, s'po di sa janë bre, për 1500 garant janë që deri që tash, prej që ja kena nis, apo kupton, me këshyr me guest features, sa kongë i kena bu për tjerë, sa i kena shkru për vete e për tjerë, gjithësysh e mërrinë që atë numër edhe është vallajnë. Problemën e për po, vjershat shkollë fillore do shkemi mësu si kongë, Po, si reptur, tani me dalë. Atë ja po mësu se s'mos mi kap durë se Po, s'moj pa po, durë, ha? Që bre me albumin e ri që tash të pe kena, do më thonë, ja kena nis me Kreshën si në fakultet, po mësojna, po mësojna tekstet se s'pidina. Është pak, qëre, është shumë, kjo puna e Red Bull Symphonic për neve nashta, për shkak që ti fakti që e përmenë, mundet me konë një nuancë ma e lehtë, për shkak që e dim njëri tjetrin, e ku pe di unë kur met Kresha pa frym, Kresha e den kur unë mes pa frym, e den sa muj tek muj. Edhe është një farë lloj energjie që u kriju bashkë, sepse gati 20 vjet po bëm që bojna muzikë bashkë.